Se kena pa që. Bravo, Lita. Hajde. O, hajde, bes. Hajde. Si e, e mi, Mirë, e nisi. Kemo. Atia, Po, punë. kjo? Po, çaj. Bash. Po, do, do, Si po, mirë që të. Rahat, Mirë. mirë, biton si qe, Bravo, mirë. me shnet, me punë, Po, kali. familjen, Ka da. shqyqe, shqyqe. Po, mos e ngushto. Mos e ngushtove, mos e ngushtove një aty. Jo, bash. Ani, çka ka tre? Që e vesh është Po, da. Gjifi më thirrë të shtëpia tha, pas keni hall duket a? Po, bre, vallaj, edhe ka gjemate kena këtë punën e toka, po... Valla. Kallzova be udhën që kish një Po, be, probleme be- lek lek. Ej. Çase. A ka mundsi le njëri në shprehet ka dal, le njëri ka hall, njëri nuk ka, nuk ka i gare kjo punë. Edhe vlla, Po, bre, ka gjemate kam këtë zë vallaj, po... Hiç besoj që mujna me kry punë. nuk ka sen që s'kryhet. Ja, po. Veç a don. Veç a don se s'ka sen që nuk kryhet valla. Ditë sotit sidomos. U. Po, be, po... Na toka t'i kena pos me megjallor bashkë. E... Ata dy megjallarët kanë Ku janë? Dek, edhe. Se mërzet jam. Mos e zoti ju dash nosh, zoti xhenet. Çka këtë kena me dek një ditë. Po. Kum ba. Që ti kana pak problem. Ama prap muj me të mos zgjidhje. Qëre. Muj. Prap ja dalën, ne? Veç se duhet me nga pak ma shumë. Shtim fale ti edhe kushton pak më shumë, ai ti Po, kupton se është ajo procedura. duhet me nga unë njerëzit i kam. I kam njerëzit unë. A di se procedura kjo. Si cila procedurë ka atë vetën, a ti kuptu. Qëre, valla, për pore, mos e le. Veç kry punë. Që ta do shta me dalën se zdi sa keni për mua ajo sa mje, unë shqyqir kam shoshni, kam që Au. me një fjalë me veç që tham ma kry punë, di, kjo jo që pak, një me kanë ma. Shumë i fort është. Kush? Që? Që? Ja dal. A pe njëri ju Kur ta? tham, për mua të thonë, Po, më falë. kur tham unë se ta kry, të kry me kjetë punë. Ti veç mundesh me flejt rahat. Qëre, valla. Unë edhe ma herët thash, për pore, mos e le. Veç punë kryna. Kqyre, që aty pak, se një javë ditë beso mund që kanë më shku, jo në për hotele të fletë, të ingojt njerëzit me i marrë në shkrimet e, se tot, e di ti, jo, unë avokatave, se nëse, e të kuptu, Po, të marrë vesh. ke që aty është, për një 10 ditë, ma e men që kena më pa në prapë. Qëre, unë e sot i jap 2-3 mi marka. Pas Pipa. ka porë si unë gjithë ka. Murka. A ka mësi ta kryeva shpejt? Është. Tana pjesën tjetër të jap valla kur të më dolin dokumentat. A ban qështu? Ti, a ki be një, aq, veç me një shu që të mua numrat e parcelave. Ti ko. Veç me një shu që të numrat e parcelave. Që ke valla, mos po na tan në për këtu. Le. Gjash do me thoni pas ki krejt. Po, valla, që ta i ki, mos më na e kry punën. Qushën të kryetari. Rebe, a e kam unë përsi me këtë punë? Re, apo do me ongër nëse? Po, unë kjo valla. A, po do- Se Ej. ky shumë pe jap zor ky. Lebe se ke veç kështu. Ama në herë krim punë, të po qëtë ka taku. Apo do me ongër nëse? Ja, Unë ja, po pa shkoj, se po shkoj te shtëpia. Ha te shtëpia. Si që që në pëltonë, a, është me shit në jo. a të vi, që të 3000 marka, a të vi mi e pa... Hajde, ka shkoj në atë randon atë jap, te i kam te shtëpia atë jap. Hajde, sot do të mi gra punës me njerë. Hajde, Hajde, hajde. Driton, sa do të be? Në mira, mira se e pa e të rregull. Hajde, po të Hajde, hajde. Qirosh. Hajde. Hajde, ka lash mirë. Ku je djali në mërës? Jam mërzit bre për babën. Me shku me marr. Çka po thu ti? Po pse Barton, atje boll mirë e ka. Nxehtë po veç se mrena në dhomë. Po. Po, po do ma mirë, s'ka. Po be po e mirë e ka, po neve s'na ka aty, mërzitet. A, po se i na kënaq fort sa u kon këto, veç a den. Po ai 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 baba jot me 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 ata vllaznin e tu. Ai ai e ka prun që që derexhe. Mami me thon ai vllau yt ja ka nxi jetën, e tash ky po shfryhet te baba jem. O ai vllavi jem. Masi u bo shok me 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 qët pisin vllavin tan. E nisin. Se di be far djali u kon, s'ka pas asi djali këtu. Pes vakt namaz i falke. Ani pes vaktet, po veç kur ta posh djali i kujna është, e din a i ka fal pes vakte, a s'i ka fal. Ngo tash. Babën s'e kam, vllavin nuk e di as ku e kam, po mos më detyro kejt mërzijat m'i nxjerr te ti. Pse bre mos jena tu knaq që kena met vet? Vend se me marr me të mirë e me kojt naj hall, që ti qysh më kërcënon, marre të koft. Ça, mos doshte me të çu në naj restorant, se më ke bija e mretit ti. Ah, mre i ngrohtë. Dy banka në xhep s'i ki e ti po më qene i kanë po rreqet. Po, se ata tut nomin e batën, patën shumë pare. Edhe qato që i kanë tuj tuj mashtru njerëz tuj i vjedh. Marre ju kuft pisa. Po po veç pe vajtoni punën e vllaznive t'mi, veç pa i mshu derës s'un po hini mrena. Ej, mshile gojën se jam shumë nervoz e kryet do të më do. Shkova ka baba jem në. Ani ani ti shko se tu të prit janë ata aty. Sidomos ajo gruaja e dullës. Tu më kujtë më vjen? Çka ban? Çka në të pushua? Po dhe se u lodha pak, bile ken do një katuni tjetër, ju kujti kush ishin asfalt, që thash, s'ka asfalt, s'ka buxhet hiç. Pse be, pse be ju ki thonë s'ka asfalt, po o pse be s'ka? Ne e va punën e arrat, ne arrat. Ne e punë kazi për Le be buxhetin për ministri me marrë buxhetin na? Pse bi shkon këto? Aaaa. Kazi një për shakë kazi. Bere be që do, do, ku i lash be që të letrat? Që? Çfarë është? Që? Kështu të gjejmë që të parcela ku janë e ku s'janë, ma shpejt. A, për atë punë valla. Përzin, ai do, ajo mos u përzi, ajo ajo puna jote, ajo. Po, leve se puna time është. E nis, hajde se edhe pu, shko të këmë e kanë podrën pu. A je i sigurt, hajde, një me ama, do Po shke pi marrë edhe ti thush me mi nënshkrujt njerëzit para se me dek që kanë ardhur kanë nënshkrujtën edhe masën e kanë dek. Nuk kam çka me nënshkruaj. Nënshkruaj ti, sikur me nënshkruaj unë, njësoj i bje. E po u bë për unë doshta me të kallzu që mos më nesh masë jo nuk të kam informu jo kështu ashtu. Hajde nis, ku të se s'kena vakti, nis, hajde. Shire edhe këtë çka lipsh me depo. E depo. Po zip. Veç më janë punën valla. Ja, s'kam Po, po, valla, po, valla, ne- zonë jam shumë. O të më dash mu, lënë mua. A, ma me ju Po valla po. Ajde vllaznin na. A do të më një një tjetri? Po dhe, unë dëve muj me moj. Një vllazni me një Po, një hajde. një të ti njësoj. Hajde çifçe, hajde. Hajde. Hajde, hajde, hajde. Shire po do. Dulla, që ta dëmë do kënë janë të ta maru kuloqin. Po, rribe sa asnjëri s'kan puls për me bë këtë punë. Se i njoftën të dy. Shallah. Bija eme, qka si në disponim? Jo be bob, mirë kesh, po tu nejt martu, ne nuk bona nervoz. Po pse a tranoj diçka? Po jo be bob, po na sa rahat jena pa atë plokin, ky u mërzit e po don me shku me marrë në spital. Ngo babës. Na pse se dojmë, a e ka babë. Kur s'mundesh me ja bo të keq. Me bo, me i fol dullës për mu. Pa i t'ha me dhamë, bre. Po jo be bob, po s'un pe duraj. Po babas vetë e ki zgjedh. Kërkus t'ka qu me zor të gjalit Tahirit. O bob, po hajt be këshër në mujsh me fol me djemt, mujshën me na qu qa ne ka Gjermania. Pse? A në ambasad po pune kanë gjemë temi që unë s'pe dishna, ha? Po se di be bob, pa po thoni jo që ata vetën. Qfar të vetme, bre? Pa i dulla, rrogën më të vogël se penzin teme. Me vjedh s'po din, edhe unë e s'du bre me vjedh. O, ty besti këfa, ku na i bon neve ftyra me vjedh. Po që ata de? Me bo me ja përmene nisit, po s'synë vetin zërë. Po si e bo me atiskën të nejtën. Dul pishina, po, po apet mirë, mirë. Por me Driton, si e metë qështu vetë, çka u bo sot? Jo, jo, çfarë veti, te porzi ke këto. E nisi krejt mbledhjet punë këto pe ban me klient, me krejt, pi organizon qajtur. Po çfarë punë e nisi, ja, ja lëshoj komunën Dullës. Po po Artan, i ka nda senet. Po e nisi po i nimon Dullës, bile vullnetarisht o të nimu. Po pse be, a qaq shumë punë ka aty që mi nimu e nisja? Po po të kallzova, kallzova më herët që këtë këto t'i bo takimet, me njerëz, me klient, me myshteri. Po qysh be tash, çfarë pune ka të krye nisi? E, e nisi, shumë i fortë isha. Sidomos për këta që kanë problem, për përkthimin e tokë, e nisi këtë jam në që këtë Që, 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 që. Allah, i farë pis, jo, kë, pas kam i rebe njerëz kejt. Boll piso. Artan, që tu ke ullë njeri, tha e nis heci punës, 3000 marka e fojti në tavolinë, veç ka parë, ku ti rreshta qera ti ki, ma kanë ftu. Pse bre me shku pori atë këto, hajt, pse? Artan nuk e di pse, po po vjen që ti, pse nuk pjo bashkangjitesh ti, me që ki, dhe të ti xifi, xifi kish bo pare pitinë. O, xifin e morën me veti se e mashtroj qysh dojnë ata, po lejet e atë punë. Wallahi, për më çudit janë, po e çudit. E, baba që shohën me? O, ma. Po i valloj sot ta shkoj ta marr, se boll. Një me vecena e nreqa, ta nreqena. Po ku e vecena nreqa, vetë nreqa. E menove që po vinë këta me të kry nej puna? Jo, be nreqa që ty, hajtë sa për me kry punë. Po, e, kështu me pllaka me sena e nreqa këta. Po jo, më farë pllaka, farë sene. I kur më martu s'kom mbledhë dhe unë për vete, pllaka në WC, ha i ha. Po, hajë nga regjia. Ej, gjej, gjej, gjej një vend ku të nalmi të nënshkrujnë që të në vendullës tash. Pa shkoj me qaj të ujë në shkrujna? Qo budall biti, atë me dalloj Gjermani trash me njëra, di që a, a, nëse bo... Po e, besë të dhame se si të një normal e tham, ej, shumë si? Tha mos me në gjina të po nesën ilegale. Ti ti një me budall me koke, po ti bësh që ja kujton, oj smut. Haj besë nuk thojli besën e ki, veç hej, sa më takun mu i morë. Ti një me... Sa herë duhet me kallëzu, atë kom thonë, e ki gjetë, e ki, e ki gjetë ti më shtëri. Po. 100 marka tuat janë, Allah. Po vë 100 marka, po... Sa ta unë be ti mi morë në fillim, ma shumë të ka rallë të je. Mirë be, a po i do pra? Që maj pra që ketë parët ti? Unë e kam me gjetë ti më shtëri, ti, ti kry put, edhe bëjmë mu ka 100 marka, e bëjnë atë Po ja bënë vlla dullën, se ka ma i smijë këtë letra mua. E po çka po do me vlla ti? A di se mu pas ka niska për 50 marka, e di se më shtërin ma kish gjetë, o budall. Ku i merr ti një, kush t'jepet ti 100 marka sot? Ja, vlla se ndi marrë, ai taksist me dalë s'u fiton. Mo lerë me dalë s'u fiton. Vesh më kone farë këngëtori mirë, hajt, hajt, ai merr asi merr. Po rrebe çka të folën? Ti jo ti veç me nga vlla. Po, qërë besë e Veç ki, nga që po tham. Ka me dalë besë, ata pizzamera që dalë në bërti, qashtë ka me nga, veç, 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 mi kop. Qa jam duhet be vlla mu? Hajde shkojmë. Qa jam duhet mu? Shkojmë se Hajde. pasha zoti. Vallaj, keni me më nervozu. Me atë thikë komun që po shkoni të ditë. Pse dhe çka ki, çka të buna? Dulla, gruja për shpi, e jo me morë me vetin punë. Edhe të pja nxerr fundin. Hej, Du me kajt. E po, kuna është kjo gruje? E dullës bre? A, a, a e një të shka tha? Barem kështu mara, shkoj katë shkoj, probleme më zdu, e marrë me vete, përse ta? o budall, goka, gruja për shpi. Po kush pastro, kush ban buk? Këtu s'po dihet kush pa, kush po pi. Hej, bre. E çka është ti, pi gruje se mi kime prita? S'ka. Katë shkoj, nuk kam me marrë me vete. E, ma se qashtu, edhe unë kam u martu. Shka? Burri plak, hala u të si sa në po menon, a? O, kur të shone ti që... A, a e shef që çka ban? Djala, gruën le shpi, me pastru, me fshi, me bo bukën, jo me morë as veti. Qështu po të tham? S'ka me lënë, me veti ka me marrë. E, po edhe unë kam u martu. Ti martuhesh, unë e dal pi kësaj shtëpie krejt. Ua, çfarë martu me be, as mos e përmen më, mërë vesh. Po ju po doni unë me dekë unit, ha? Po, s'ka faj Tahiri që ka shku në spital. Veç se jam mrena. Buka me vakt. Nxehtë, po ngoka. Si ta shluje krevetin, unë shkova. Mas mirë ti valla. Haram të koftë, kejt çka të kam dhonë. Ja valla ti kurgjo, nëna veç me dhanë. Toni! E, ato po ajenes. Që vëlloj. O, hajde të zep se më kanë qarë si të po. Veç më këshyrin, ja. Ej, a mo ti e dalë pi shpia? Vëlloj, nuk ma dhe frek që jam dalë, jo, këgjë më ti kam dalë. Po shko me dhëndër përse ilme ish bon merak, hajde bese sa të të lipën valla. Del në fund ma hollës kish dorë të të lypë. Me gjajnë, pejt, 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 pejt. Vaj, me dalë në fund ma hollës, pa izën tema. La izën asë di. Po e s'ka do për mua për ti ka dalën. Ish bon merak njeri normal, se se ku ku A di sa ish të të lipë? Gruja në për ma hollë. Ha, s'më më të thonë, mos mos baj gazë se se u mit njeri të të lipë. Jo, shkam pas ka gjetë mua. Se gjetë kanë. Atë, selam, pastaj. Këtë kush shkruan kryetari, që kush shkruan kryetari kallzon, të më shkruaj. Kryetari. Që të? A që të? Që të kryetari. Ej, çka e këto letra, bre? O, kryetari. A dhe që ti? Po, kryetari. Kryetari. Këto janë, Driton, kush nuk ka mujt, shembull, pronësijet mi qitë një vetin, e na dhimën be, e çka be ne ju dalmi, ju dalmi ndihme, me ja qitë pse me ju me toka këta që shtë. Kryetari. Qëtu, qëtu. Po, kryetari. Ej, Enes, a, për e me ti ke më kry punë, Pse po Qem të po, qem, a si të më pa? Po, po, është, po, Po pse veç kështu që të nënshkrim, ç'është tash? Po, A ti po i vleshëm aty. Po ka ljo. Enes, E sa ka be? Enes, po të bësa tokat, babgjyshit na kanë hup krejt. Po e ka morë shteti, s'mo që më shteti. Ku, ku i ka ai tokat? Ku, ku janë? Që ku është? Ku po shka jena na këto? Gradin, fusht mallë, Po që ku jena na? O Xhefi, leo, se ndoshta rasti vjetër shumë janë ato. ata bre, livadët për mojë, dikon 70 vjetë, po. Ah. Ha, ma, jo, den, jo, sa shohim që kanë den 80 vjet muj me kry punë. Preme, Edhe pse është pak problem, më shef veç pak, më Që shef. mos kështu është. Është pak problem, a din se çto të vjetra ku janë, ama beso për çfarë kanë jama, për ty në Turqi be shkoj. Nëse është nevoje, me të nimu. Jo, jo, shkoj. Nëse ki, jo të për çfarë kanë, nëse e kini me për veti. Në Turqi be shkon që ti keni kthej prap, edhe ti A qes. që për njënë ditë qytet shka, ja për ty shka vallai. Valla bre, s'mo muj me besu veç, me mujt, qëfar livadhe janë. Unë për ti kthe, s'po beson a. Na po ti kthejmë. Mos u shtëpeni nëse për një muaj ditë qes ti ju në dokumentat me vul, me emrin tan, që? Që për na ku jem? Po shushujt, shushujt. Enes, unë e di ku janë konë meqët. Ai po pikat, ai di ti Po e pikat. di ku janë. Sigurt. Po, ti shkruj, ti vizatoj, ti jepi. Ti, të krimi me gjetë punë, ti a bash si të më besua? Ti, këtu be në be, a ke, e punë I jemi shto njërë, unë A ke këtu? Këtu, këtu e A mi shkrujti? Këtu e porte. Bere dokumentat, bere, se se na... A ka ka Kemal? Që është shkrimi? Ha? A është Kemal? Si një shi I dysh. kanë dalë letrat. Ma më diton. E kom gëzut. Ëh, ha, kjo pak është. Nëse do edhe social na nrejshëm na. Për social, për social, Që s'janë 10 minuta Je, punë. je, social në, se po... 10 minuta punë për e puna puna me letër. Benzin bre të babës, së pe baj letrat. Ai, pse be diton s'ka, pse be vëlla si ti, pse i ma vrejna be vëlla këtë sene? Tu kom këtu. 10 minuta punë. Emri i babës. Rëshde, Ë, r, ë, zhde kushi? Murati. Mu, E po dhe Murati, po. Ti. Hajde, ej, Xhef, hajde shkena këtë për dy ditë të krime e kje. Ai, je. Ha. Pare s'ko marrë me veti, be, no, A, të unë më s'kam shko hiç. të sheshti. Ai, pse të shkem të në shtëpi, të më kthi prapë. Që kena me të vonë, be, no, e kash. Le, po shkem të në shtëpi. Je, po shkon në shtëpi. Ja, po shkem po marr të shtëpia, se një të nimi, shesh ka një nimi kam qëto që ju krymë punë. Po në rregull Qera. është, kryn, kryn sa dush punë, mirë është. Se moj te se e dy. Në rregull jem. Klopt. U bo, nevojë U tjera. kryu na kena besim ty. Këto, Se s'ta marrë Hajde, hajde ma shpejt se. U sos, u sos. Mshelet këtu arti se. Hajde, Hajde. hajde. Ah, po. Ku jebe ti që del na për katun me mlyp? Ku be çfar katune, te baba jem kesh. Me luva mos ke dol me dullën a me e nisin, a çfar katune. Po e nisi më raja i vllave tha, qu tha shko tha se Elma ish bo marak tha ish dol na për katun me t'lyp. Po ju kom dhimt se ka menu vet, kom ejt për qata. Po i qyli qet men pej krye be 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 aj pes be zoti ftyrën ja marruft. Ho, këshyre more baba erdh. Hajde bab. Oh, hajde, hajde honxhë, honxhë. Hajde. Oh. Mare, mare ju qoftë. Me s'me ardhë me pa babën asë një ditë. Po valloj o Bobi, kom thonë Artonit, po s'kena pas pare as për autobus. Po ti e dim bre bab se qysh e kena lon shpijën thot. Po mirë, a qa që ju intereson juve se a jom gjalla, a kom deka, mo henes më vdek, se ju për qenefin, për Abdesanën më kini qu ke spitali. Po mirë be bab. Me thonë ty shko te Nura ti kur nuk shkon aty. Bili aty i ke pas krejt ofër. Ha, a e nejqe? A ke bo gati? Po be bab po. E ndreqa e bona gati. A don me hongër naj sen o Bob? Bën, bën një pasu, një grosh. Se atje, këtu më ka ardhë. Veç vocime, vocime, s'kishin di tjetër sen me bo. Po, a je ma mirë ti o bab? Po, mirë t'jesh. Po ti qove babën në pushim dimror të rrish me gruan rahat. Pa sa që ashtu be bab, po nejse, nejse, hajt, ki drejt me menu shka dush. E, a ka qotë një letër e Harabashiun? A hiq se dimro. Jo, vëlla bab, që sot dit janë bo, hiq, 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 asnjë letër se ka qu. E kanë mshirë në ashtat. Pale ku e kanë zanë të ikën në për qeramite të hipën. A thu, vjedh në për shpia, ja? Pse a din me ndreq kulma iska? Vaj, ai që të natë e ka. Numër një është për atë punë. E, zoti men t'ja pruft be, po, kur së mosh men. Bëll punë e ranë vëlla, gjyna. Pa, pa, gjyna i madh. E di që kret, kret punën natën e ka, natën punën. E ta jirit është kjo? Po që s'di sa më këto. Nga e Po nesë. i kam e qitë Artoni si me pastru shti për verës, për sezon kanë me... Valla, Artoni me qështiv që të mrena se. Nga. Më të veti shka a marre. Pse me marre? Që ka ndodhë? E nesë. Mu desh mu martu unë a moj. He. Pa e gjef. Me të pas një muaj dhe unë kështu në me fol mirë për ty. Pse jo? Pse mos u martu? Për me vallave. Të çfarë njeri u ka martu për çka i të folte? Ti ka zëmat ka pëlqin e qikë. A, a, a i kine ka, a i ki vnu pikën ti kotë. Po po, kjo para. Kjo qika e Selmanit. Kjo qika e Kadrushit. Kjo qika e Isenit. Kjo qika e Basris. Qika e Nexhit. Qika e këti Kastriotit. Qika Bazit Aslan. Qika Gjekit. Po gjef, Qika... Ndali veç pak ndali. Një vlla, me sa të më martu ti? Me një, me një. Po cila piktive të ka pëlqy për shembull? Ja, kështu, ala, unë se di, kështu është, aty veç më ka pëlqy, në pamje është. Po ti, krejt të çka i përmene, krejt janë të mira. Krejt janë çika këto. Po. Një, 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 një atë ka pëlqy, një piktive për shembull. Po, të ti, më ja, nuk zgjedhe më, ne? Nuk, nuk jam të zgjedhe, ne, veç një ama dhe hec. Që, se ka probleme në këto. Me pas një diferencë në moshë kështu, më konë mama, më e madhe, se disa Qërë, dej 10 vjetë s'ko lidhje. Se, Do mon, nëse i ka 10 vjetë më e madhe, son s'ko lidhje. Më Nëse e ka lënë ato, do të menu vëlloj. që kjo është e mirë që nuk zgjedh. Ja, po, Kjo është e mirë, Po, veç grulet është, nuk zgjedhe, s'ni për kjo këtë kjo më pëlqen. Se ka disa jo zgjedhin se edhe jesin vetë i bëjnë ka 50 vjet edhe s'martohen. Kjo Ja. ma sudi që më pëlqej ti. Gojle s'ta kam vëllane. Ama kam e kqyrë është ti. Që besën e ki që kam unë interesu. Ama, a na harron mu e Dullën kur të martohesh? Pa çfarë dhe mërë valla, pa valla hija. Ai ku s'më ka harru Dulla mu që martu, po i pasha Zotin e kurrë s'i harroj. E nisi, pa. Ja, ej, së në pa paramendoj vetin, ha, i martun, të dalë për katon, të e gjanë, tu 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 fry, kështu i martun. Kja! Ai, lumi të me sa mirë me në më gruje.